Prej datës 6 korri ka rinisur punën transporti publik në kryeqytet, me vonesë, vetëm pas u arrit marrëveshja mes Bashkisë së Tiranës dhe Shoqatës së Transportit Publik, në lidhje me kërkesat e këtyre të fundit për pagën e luftës, por dhe protokollin e sigurisë. Pavarësisht se është vetëm dita e dytë kur ka rinisur punën ky shërbim, masat nuk respektohen plotësisht nga të gjithë qytetarët, më kryesoria maska nuk mbahet nga të gjithë, nuk ruhet distanca në sedilje dhe nuk ka dezinfektant brenda autobusëve. Por edhe aty ku e gjejmë dezinfektantin, asnjë nga pasagjerët nuk e përdor. Mbajtja e maskës në autobus është përgjegjësi e vetë qytetarëve, jo e faturinës apo shoferit. E njëjta gjë vlen edhe nëse autobusi do të jetë i timbushur me qytetarë. Policia bashkiake ka nisur të ushtrojë kontrole për respektimin e masave, por në ditët e para do të ketë vetëm këshillim. Më pas do të aplikohet edhe gjoba, por ende nuk është bërë publike vlera se sa do të jetë kjo gjobë që do të marrin qytetarët për mosmbajtjen e maskës brenda në autobus. Në 12 mars u pezullua transporti publik në të gjithë vendin pasi u shfaqën rastet e para me COVID-19 në Shqipëri. Për qytetarët që i kishin bler abonen në muajt mars, ajo tashmë nuk ka asnjë lloj vlere. Gjatë muajt korrik nuk do të përdoret aboneja për qytetarët të cilët përdorin transportin publik. Aboneja do të përdoret vetëm gjatë muajt gusht. Në këtë mënyrë qytetarët në korrik do të kenë një kosto ekstra, duke përdorur linjat e ndryshme të autobusëve për të kryer punët e tyre, por shtojmë këtu edhe koston për blerjen e maskës, e cila është e detyrueshme. Edhe pse më në fund i rihapën, jo të gjithë urbanët kanë dalë në punë. Report Televizion mëson se në shumë linja të kryeqytetit është reduktuar numri i autobusëve, ku në situatën aktuale nevoja për ruajtjen e distancimit fizik për 1 metër, përjashton rastet kur janë familjar, duhet të kishështuar flotën e autobusëve, apo në të kundërt kontrollet duhet të forcohen.